Mirë mirë dita, falinderit për pranin të uaj. Sot është një dit veçant, sepse nisim jetësimin e fushatës Shqipëria Buzëqesh me vaksinimin anti-Covid. Jam këtu së bashku me Ministren e Shëndetësisë, e cila do të bëj një panoram të strategjisë dhe planit të vaksinimit, ndërkohë që për sa më takon, dua të avizoj se ndjehem vërtet i lehtësuar për faktin se jo vetëm kemi arritur në kushte as pak të lehta të garantojmë 500 mijë dozat e para të vaksinës Pfizer, si kundër e kam bërë publike në 1 janar, por edhe të sigurojmë fillimin e vaksinimit para fatit, falë marrëdhënieve bilaterale, që si kunder edhe këtë e kam bërë me dije publikisht, janë kyçe në këtë proces të çuditshëm, ku faktikisht strategjia dhe drejtimi përcaktuar nga Bashkimi Evropian për të investuar në skemën e COVAX-it ka rezultuar që të jetë ende sot që flasim një drejtim i papërcaktuar në kohë. Pra, pavarësisht angazhimit me COVAX-in të Shqipërisë dhe të plot vendeve tjera jashtë Bashkimit Evropian, nëse do të qëndronim në pritje të COVAX-it, do të ishim akoma duke pritur, dhe nuk dihet ende sot se sa do të zgjaste kjo pritje. Për këtë arsye, ne jemi angazhuar qysh në kryet herës intensivisht në kanale tjera, si që bëjnë edhe vëndet tjera, ja kemi dalë të kontaktojmë drejt për drejt në New York Pfizerin dhe të hapim me ta një kanal negociatash intensive të vështira për shkak të pamundësive objektive dhe njëkohësisht kemi hapur 4 kanale tjera bilaterale në 4 vende. Dhe vaksinimi që fillojmë sot është rezultati i parë i një prej kanaleve bilaterale me një vend bashkimit evropian, të cilin nuk jam i autorizuar ta bëj me dije se cili vend është, dhe kjo për shkak të kërkesës së tyre vet. Por me që është thënë krejt gabimisht se ky vend është Greqia, mund t'ju them që jo, nuk është Greqia.